Mirë se vini në kanalin Psikologu Online. Nëse jeni këtu për herë të parë, mos harroni të bëni subscribe për të mos humbur asnjë nga videot tona të ardhshme. Faleminderit dhe le të fillojmë. Të gjithë mund të kemi dëgjuar për depresionin postpartum, depresionin që shfaqet pas lindjes së fëmijës, por shumë pak mund të kemi dëgjuar për depresionin perinatal. Depresioni perinatal është depresioni që shfaqet gjatë shtatzënisë. Pra një grua që është shtatzën fillon të ndjejë disa episode, sidomos në tremujorin e dytë dhe tremujorin e tretë, që kanë atë pikun e shfaqjes së këtyre simptomave dhe ata ndihen sikur diçka nuk po shkon me ta, por është një gjendje shumë e zakonshme. Ne do flasim sot për simptomat, për faktorët që e sjellin dhe për ndihmën që nënat mund të marrin, nënat e ardhshme apo nënat të cilat kanë të shqetësime dhe çfarë duhet të bëjnë që të rikthehen në gjendjen më stabil emocionale pa shqetësim, pa frikë për të ardhmen. Gjatë depresionit perinatal, edhe nëse kemi pushuar sa duhet, sërish mund të ndihemi të lodhura dhe pa fuqi. Këto ndryshime ndikojnë drejt për drejt në oreksin ose në dëshirën për gjumë ose pa mundësin për të fjetur. Po ashtu mund të ndihemi të trishtuar, pa ndonjë arsye të dukshme, duke përjetuar një ndjenjë të vazhdueshme pa shpresë. Këto emocione të forta mund të ndikojnë aftësinë për të lidhur emocionalisht me foshnjën. Pra nuk arrim të krijojmë një kontakt emocional me bebin. Ankthi ndërkohë vjen me një ndjesi sikur po mbytemi apo frikë pa pasur ndonjë arsye të qartë. Dhe së fundmi mendimet për vetlëndim mund të bëhen gjithnjë e më të forta. Gratë të cilat përjetojnë disa prej këtyre simptomave duhet të vizitojnë mjek ose psikolog në mënyrë që të bëhet vlerësimi i sakt dhe të jepet trajtimi i duhur për rastin që ne themi ka sjellë të shqetësim. Por cilat janë faktorët e riskut? Ndërsa trupi i gruas përgatitet për zhvillimin e fetusit apo për lindjen, duhet të ndodhin edhe disa ndryshime hormonale. Dhe ndryshimi i hormoneve si estrogjeni dhe progesteroni sjellin disa efekte në trupin tonë. Në gjendjen e tyre normale, ata na ndihmojnë në rregullimin e humorit, tek gjumi dhe oreksi, ose siç është progesteroni që na ndihmon të kemi një efekt qetësues. Ato bëjnë të kundërtën kur nivellet rriten apo ullen më shumë se sa normalja. Ndryshimet fizike gjatë shtatzënisë mund të jenë të parehatshme ose të dhimbshme. Dhimbjet e shpinës, lodhja e vazhdueshme dhe ndryshimet e peshës mund të ndikojnë negativisht në humor. Ndryshimet hormonale së bashku me ndryshimet fizike dhe psikologjike mund të rrisin nivellet e kortizolit, hormonit të stresit. Kortizoli i lartë për një periudhë të gjatë kohore është i lidhur me depresionin. Trajtimi i depresionit perinatal mund të përfshijë zakonisht terapinë psikologjike që zhvillohet me psikolog, në mënyrë që punohet me të gjitha mendimet, shqetësimet që provokojnë shqetësime të caktuara në trup apo në nënën tonë emocionale. Ndonjëherë mund të referohet edhe tek një mjek psikiatër për të marrë ndonjë mjekim dhe shpesh herë ndodh që bëhet një kombinim i medikamentit dhe terapisë për një le të themi terapi më efektive që do ndihmojë nënën të zhvillojë shumë gjendjen e qetësisë edhe të menaxhimit apo të trajtimit të simptomave. Mos ndikon qoftë në shëndetin e saj apo në shëndetin e bebit. Është e rëndësishme të kuptohet se gjendja e depresionit perinatal është një gjendje që prek nënën, prek fëmijën, prek familjarët me cilët ajo ndan bashkëton dhe është me rëndësi të merret ndihmë në kohën e duhur, pra sa më shpejt aq më mirë është, në mënyrë që të mos lejohet kalimi shumë kohë me shqetësimet apo mendimet shqetësuese që personi ka.
dhe familjarët mund të ndërhyjnë duke orientuar personin të kërkon ndihmën tek një profesionist, për shembull duke i caktuar një orar ose një takim direkt, apo duke e ndihmuar në punët e shtëpisë ose në, le të themi, rutinat e saj që ajo nuk mund të kujdeset më, t'i ofron mbështetje emocionale, të dëgjohen, të kuptohen për gjendjen e tyre, të mos akuzohen asnjëherë, sepse nuk është faji i tyre. Thank you.